Në transmetim të drejt për drejt, tani jemi në hapsirën e të ftuarit të ditës dhe muar në studio sot është deputeti i Partisë Socialiste, zoti Xhemal Qefalia. Përshëndetje, kënaqësit ju kem në studio. Faleminderit për ftesën. Besoj tani jeni disi më të qetë, sepse fal negociatave dhe produktit që përftuat, u arrit të rikthej jeta normale parlamentare që do e shohim nesër, besoj të reflektuar. Në seancë, po në komisionet parlamentare, gjithçka ka qenë normalisht, pra ka qenë e pranishme edhe opozita, diskutimet kanë qenë deri diku konstruktive, jeni të kënaqur? Nuk është qetësia na e solli Partia Demokratike, është qetësuar vetë grupi i Partisë Demokratike, që ka hequr dorë nga tymnajat, nga barikadat, nga fyret, nga mbylljet e mikrofonëve. Po dhe ju pra pranuat kushtet e tyre? Pra nuk është se kemi pasur shqetësim këte pjesë, ne kemi vazhduar normalitet, dhe kemi vazhduar seancat, ndoshta jo në rendimentin e duhur për t'i bërë publike, por seancat e kemi vazhduar. Kështu që më shumë janë qetësuar ato se sa ne. Kushtet e tyre i plotësuat, paktën njërin nga ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare nga 8 që kishin kërkuar. Ola, nuk bëhet fare fjalë për plotësim kushtesh. Nuk kemi plotësuar asnjë kusht, por kundrazi ne kemi qenë disponibël, të hapur për të vazhduar komunikimin, për të bërë një jetë parlamentare siç duhet zhvilluar në kuvend. Ato kanë pasur të gjithë mundësinë për të, jemi qenë edhe herë tjera këtu bashkë në studio, kanë patur të gjithë mundësinë për të krijuar komisionet hetimore, për të propozuar dhe për ta bërë rendin objektin e komisionit hetimor në përputhje me kushtetutën. Gjë për cilën ato nuk kishin këtë qëllim, ato kishin qëllimin final që të bashkoheshin bashkë, si duket janë bashkuar një dy pjesë, ka ende pjesë tjera për të bashkuar, por kjo nuk është se ka të bëjë me majorancën. Pse nuk e quani ju, zoti Qefalia, një marrëveshje këtë, po e quani negociata? Sepse, pavarësisht të gjithave, falë këtyre negociatave, u arrit një lloj marrëveshje, u arrit që ata të kthehen në parlament, ju lëshuat pe me dy komisione hetimore parlamentare, madje sot caktuat edhe emrat e nënkryetarëve, respektiv Ndreca edhe Gogu, do të jenë dy nënkryetarët e dy komisioneve hetimore parlamentare. Pra, në një kuptim kjo është një marrëveshje. Ola, nuk është marrëveshje për aq kohë sa ne kemi vazhduar që ditën e parë dhe i kemi ftuar ato që të bënë një jetë parlamentare normale. Ato kanë patur qëllimet e tyre. Ju e kuptoni që ato pikërisht momentin që bën një bashkim më të madh, se ende nuk janë bashkuar të tërë, bën një bashkim më të madh dhe menduan se arritën qëllimin, morën disa poste dhe privilegje, dikush nënkryetar, dikush sekretar, dikush antar kryesie. Ndryshuan statutin. Ato menduan që brenda llojit të tyre u konsoliduan dhe u kthyen jetës normale parlamentare, sepse në atë siç ishin të fragmentizuar, ato e kishin shumë të vështirë, sepse kishim deputet të ri themelimit që ju suleshin kësaj pjesës tjetër që janë bashkangjitur tani. Domethënë gjithë problemi dhe shqetësimi nuk është se ka qenë te majoranca, ka qenë shqetësim i grupit të opozitës, asaj pjese që tashmë mendon që është konsoliduar duke bërë 4 nënkryetar apo 50, 40 ka, sa ka bërë antar kryesie. Jo, 40 apo 50 se ka bërë dhe këto nënkryetar të komisionit i ka kthyer antar kryesie drejtues. Jo, si nënkryetar. 4 janë nënkryetar dhe i ka joshë, pra i ka shtuar të ri dhe këto mendojnë tani që u formuan në këtë, u formzua si grup, mendojnë që do vazhdojnë aktivitetin normal në kuvendin e Shqipërisë. Gjë për cilën nuk është penguar ndonjëherë nga majoranca. Dhe majoranca ka qenë aty në komision, madje i ka ftuar disa herë për të vazhduar në normalitet dhe nuk e kanë pranuar. Tashmë që ato i thirrën mendjes, o që në dorë nga tymnaja, nga barikadat, nga zhurma, rëmuja, nga gardis që godisin, apo ofendime që u bënin kolegve, dhe mandje edhe kolegve tyre, zojë Saçka, i kanë shkuar e kanë shqyrë mikrofonin. Ato janë këthyre në normalitet, ne vazhdojmë në normalitet dhe vazhdojmë jetën parlamentare, një jetë parlamentare e cila këshu duhet jetë. Pa tjetër, po të dyja palët ose të gjithë ju keni dashur që në fund të ditës të arrije ky moment, edhe pas thirrjeve që bënin vazhdimisht ndërkombëtarët për rikthimin e jetës normale parlamentare. Po, ju përmendët këtë grupim, i cili është grupi bardhi, grupi rithemelimi që u bën bashk në një, po pas të cilit vazhdon të qëndroj zoti Berisha, si që ata vetë kanë deklaruar që edhe pse ndodhet në arrest shtëpie, vazhdon të japi udhëzimet e ti për mënyrën se si funksionon ky grupim. Pra ju keni bërë negociata me zotin Berisha? Një zoti Berisha është ende në një mas të dhënë nga drejtësia shqiptare dhe pra që kosa i është
duke vuajtur këtë bazë, ta lejmë zotin Berisha të zgjidhë problemet me drejtësi. Ne po flasim me anëtarët e kuvendit, me ato që janë në kuvendin e Shqipërisë, me ato që vinë në komision, me ato që vinë në seancat parlamentare. Dhe pikërisht, ky grup ka vendosur tashmë që të jetë i rikthehet normaliteti të jetës parlamentare. Tashmë kemi një qef mbetje nga pjesa tjetër e këtij grupi, se po refuzojnë këto për të ardhur tani. Duhet bizetuar dhe me këto. Ndërkohë që ne ua bëjmë apelin dhe ua kemi bërë dhe pjesës tjetër të kthehen normaliteti të jetës parlamentare, të vinë në komisione, të vinë në seanca, që të flasin argumentet e tyre, të kenë kundërshtitë e tyre që t'i dëgjojë dhe elektorati. A u zhvilluan këto negociata kur e pat të vështirë të siguronit votat për amnistin penale? A e bët këtë ju për t'i siguruar këto vota? Zoti Qefalir? Absolutisht jo, nuk ka lidhje fare me amnistinë. Amnistia është një akt human, ne kemi diskutuar dhe herë tjera. Është një akt që është ndërmarrë nga kjo mazhorancë, por në asnjë rast mazhoranca nuk ka në programin e saj elektoral që do ketë amnisti. Se nëse do programojmë dhe do hedhim që do kemi çdo vit amnisti, ne do nxisim krimin dhe do i themi s'ka gjë, do arrestohesh, do rrish një vit, do ketë amnisti. Po pavarësisht kësaj ka mbetur pengi politikës, se nuk janë siguruar dot votat, dhe normalisht ne kemi besuar dhe ende besojmë që deputet të cilët janë të përgjeshëm, deputet të cilët janë komunikim me qytetarët me problemet e tyre, do të votonin amnistin, se pasi ishte një amnisti që nuk i bën, nuk është amnisti e Partisë Socialiste. Atje nuk është se ne kemi amnistuar individët të cilët janë votues Partisë Socialiste. Atje janë amnistuar vepra penale të cilët janë vepra kryesisht të lehta, apo dënime relativisht të lehta. Ato kanë ngritur argumente nga më të ndryshme kundërshtie, sepse nuk kanë patur qëllimin që të mos votojnë apo të votojnë amnistinë. Ato kanë patur qëllimin që e nxorën tani të marrin këto role në për partitë e tyre, të embrohen në këto funksionet drejtuese të partisë, se po të shikosh edhe një gjë, Ula. Pjesa më e madhe e protagonizmit që bëheshe në salën e parlamentit ishte pjesa që ishte shkëputur nga Zoti Basha, që donin të reklamonin apo të bëheshin interesant në sy të publikut apo në sy të drejtuesve të rithemelimit. Kështu që në këtë aspekt nuk është se ne kemi pasur domosdoshmërisht lutje që aman hajde ta votojmë amnistinë se kështu ju po votoni programin e Partisë Socialiste. Por keni patur sigurinë që do t'i siguronit votat, edhe kemi ka artikuluar Zoti Manja Qartazi. Kemi patur sigurinë dhe unë vazhdoj ta kem dhe jam i bindur që... Më shumë se 84 vota madje keni patur sigurinë. Jam i bindur që ndoshta këtë seancë ka dalë plan kalendari i ditës së nesërme, por seancën tjetër pa tjetër që do votohet. Dhe i bindur kam qenë që në fillim që kjo amnisti do votohet, pasi nuk i shërben një partije politike, por i shërben atyre individve të cilët janë duke vuajtur lirinë që për një arsye tjetër janë sot prapahekur. Dhe në funksion të kësaj, të përfitimit direkt që kanë ata njerëz aty që e kanë kërkuar edhe prej andej madje që politika të kujdeset të mos e mbajë më peng ligjin për amnistinë penale. Në funksion të kësaj, a bëri politika një pazar? Absolutisht. Me konotacion pozitiv ky term të herë. Nuk mund të bëhet absolutisht asnjë pazar dhe asnjë marrëveshje. Ka një memorie parlamentare të gjitha amnistit janë votuar me shumicë thuajse absolute, jo vetëm atë që kërkohet 84 vota, po ka pasur një shumicë votash edhe mbi këtë. Por argumentet e tyre sporadike për të kundështuar amnistin, nuk ishin qëllim për të kundështuar vetë aktin ligjor, për ishin qëllimin e tyre për të kryer rolin e protagonistit në arenën politike, brenda spektrit të tyre politik. Dhe kjo gjë nuk është se e ka vënë Partinë Socialiste në vështërsi që të kërkojë një marrëveshje apo një shtrirje dore Partisë Demokratike për të votuar amnistin. E kuptoj. Nesër nuk do të diskutohet amnistia, apo jo? Jo, nuk është... diskutohet, pra aq kohë sa nuk është futur në rendin e ditës, por besoj e javës tjetër, që i bje, do më thënë, mas dy javës, pasi java tjetër është jave gjelbër, do futet në kalendarin e punimeve dhe do marri votat absolute me bindje që nuk do ketë vota kunder, pasi nuk është vot politike, por është vot humane dhe njërzore që u jepë ndim këtyre njërzve. Dështuan socialistët ose ju të gjithë aktorët politik me Komisionin e Reformës Zgjedhore, zoti Qefalia? Për te i pritshmërisë nuk është se dështoj, por në tërsi Komisioni thuaj se nuk është se arriti pritshmërinë e duhur. Duhet kishim avancuar më shpejt, por dihet që tashmë pengesat kryesore kanë qenë kryesisht të opozitës. Dhe ne na është dashur herë të bindim njërin palë, herë palën tjetër,
dhe problematika që ka sjell opozita për të zëvendësuar antarët se cili do ishte bashkëkryetari mbi Partizan i këtij komisioni ka sjell shumë vështërsi. Dhe ju keni parë që është vajtur në komision për të zhvilluar, janë vajtur po është veprua po me të njëjtin skenar, janë prishur mikrofonat, nuk është lejuar kryetaria e kuvendit që të ishte në krye. Pra, të tilla gjëra nuk është se u arrit rezultati i pritshëm. Por mendoj që jemi ende në kohë, pasi 6 muajt e fundit e pranon edhe nga ana ligjore ndërhyrje në për të kryer veprimet në kodin zgjedhor, kështu që jemi ende në kohë dhe pritshmëritë janë absolute për të bërë me qëllim që zgjedhjet të jenë të pranueshme dhe të mos ketë atakime të tjera. Ka akuza se ju nuk doni në fakt të ketë ndryshime kodi zgjedhor. Tani akuzat ato është drejtën e cilit do që të hedhë aludime, duam apo s'duam ne. Fakti që ne jemi në tryezën e bizetimeve, ne kemi vajtur në përkomisione për të vazhduar këtë punë, pasi janë detyrime për të bërë dhe për të zbatuar, si që janë vrejtet ose BEO, dirit, apo reflektimet e vendimeve të gjykatës kushtetuese, duhet bërë me qëllim që të kemi zgjedhje të cilët pranohen më në fund, sepse historikisht, Ola, vazhdimisht edhe atëhere kur ka pasur kompromise dhe kur ka pasur një zë apo dy partit kryesore janë ulur, janë dakordsuar, sërish ne nuk jemi dakord pas përfundimit rezultatit zgjedhjeve. Dhe shpresoj që ky komision ketë produkte të cilët mos jenë produkte të parënsishme, të depolitizohen në antarët e komisioneve në përqendrat e votimit, apo ka një sër gjërash të cilët duhet reflektojnë me qëllim që ne të bëhemi një lloj siç janë vendet tona partnere, që ta njohim në fund rezultatin e zgjedhjeve, ta urojmë fitusin dhe humsi pasaj të merret të nxjerrë analizë për pse ka humbur. U krijuaj një mekanizëm në komisionin e ligjeve që do të merrej me ligje që kërkonin shumicë të cilësuar. Është rasti i reformës zgjedhore? Do të merret në shqyrtim? Në fakt ka pasur një dakordsi te kjo komunikimi që është bërë bashkëbizetim me përfaqësues të deputetëve të opozitës për të krijuar një nën komision miks i cili të ketë tre përfaqësues të opozitës, nga 2 u bë 3 u rrit numri dhe tre përfaqësues të majorancës, të cilët do të reflektojnë dhe do të progresojnë për para komisionit ato gjërat të cilët janë në interes kombëtar, gjërat të cilët i shërbejnë Shqipërisë dhe nuk i shërbejnë partive politike. Ndoshta do jetë me shumë interes që fakti që kalohet pranë komisionit ligjeve, komisioni ligjeve është një komision permanent i cili vepron në mënyrë të pandërprerë, të pashkëputur punën e vet, kështu që mendoj që ky nën komision do të adresojë të gjitha ato probleme të cilët mos kemi më këto hamendësimet do i marrim votat apo jo, për gjëra të cilët mendoj që duhen votuar bashkarisht, siç janë çështjet të cilët kërkohen edhe nga Bashkimi Evropian. E kuptoj. Një tjetër çështje që ka zgjuar interesin publik dhe për të cilën vazhdon flitet edhe pas deklarimit të bërë nga zoti Rama një ditë më parë, është çështja e një investimi të mundshëm në ishullin e Sazanit. Çfarë dini ju, socialistët, deputetët, për këtë çështje, apo edhe ju dini atë që dhe ne dim? Rama dje tha se po vlerësohet oferta dhe se gjithçka do të shqyrtohet në bazë të ligjeve të vendit tonë. Sa kohë ka që diskutohet për këtë? Shiko, po të qëse do ishte bërë publike, do të kishim informacion më parë. Fakti që kompania ka aplikuar pranë organeve shtetërore dhe ka paraqitur një projekt të tillë, ende jemi në fazën e diskutimit dhe nuk është se kemi avancuar ne dhe nuk e kemi bën me DNI palën tjetër të Partisë Demokratike. Është një çështje, është një vlerësim shumë i mirë që i bëhet këtij objekti për ta rikthyer këtë në një destinacion jo vetëm primar, po në një destinacion turistik, pasi momentalisht është një ambient i cili po qëndron i pa zhvilluar, edhe pse ka pasur tentativa të mëparshme edhe nga qeveritë të mëparshme për të dhënë jetë këtij rajoni dhe kësaj perle të Shqipërisë. Kuptohet që këtu duhet jemi gjithë të lumtur që investitorët të cilët do vinë dhe do kontribuojnë këtu janë serioz, gjithsesi me atë për të parë mënyra se si do qasen në ato që kemi dhe kërkesa ne që edhe pala shqiptare në bazë të legjislacionit që është në Shqipëri. Kështu që shpresoj që të realizohet, është një investim goxha. Ne për erë ankohemi që nuk kemi investitorë të huaj që vinë me vlera kaq të mëdha.
Ne tani që e kemi e kritikojmë, po thoni ju. Që tani që e kemi jemi gjithë në me stajper për ta kritikuar ende pa u lindur apo pa u kompletizuar. Po se nuk ka informacion, thonë ata, ndaj edhe është në natyrshme të lindë kritika. Po pikërisht momenti që do jetë regjistruar dhe momenti që qeveria do filloj të veproj në këtë aspekt, në bazë legjislacionit, pa tjetër që do bëhet publike, ma dje do ketë gjëra që ndoshta do diskutohen në për komisionet për kace. Sepse asgjë nuk është, ajo nuk po bëhet e fshehur që po bëhet një marveshe e fshehet midis Partisë Socialiste, apo midis Kryeministit Rama dhe po shkohet investohet në ishullin e Sazanit, një perl, jo vetëm për Mesdheun, për një perl e jashtë zakonshme, mua më është dhënë rasti që ta vizitoj disa herë, ndoshta dhe nga qenia ime ushtarake, është një diçka shumë e veçantë, është një perl vërtet, nuk është se ka ndonjë përmas të madhe, sepse sipërfaqja është rreth 5.7 kilometra katror dhe via bregjetare është rreth 2 kilometra, por nga ato çka kemi parë deri tash është diçka fantastike. Dhe mezi pres, siç e tha. Dhe mezi pres që të konkretizohet. E kuptoj. Flasim pak për situatën brenda Partisë Socialiste, duke patur parasysh një sër mbledhjesh që organizohen, janë organizuar së fundmi nga zoti Rama, mbledhje grupi, mbledhje me drejtuesit politik, me qeverinë, me asamblen kombëtare, e tjera me radh. Po bëheni gati gjë për zgjedhjet e parakoshme? Shiko, çdo parti politike, mënyrën se si funksionon brenda familjes së saj, janë përcaktuar në rregullat e brendshme. Po me qenë se ka pasur ndjekshmëri dhe nga opinioni, sensibilitet dhe nga opinioni publik për mënyrën se si po vepron Partia Socialiste pse zhvillon asamblet, apo pse zhvillon antarësime të reja, këta janë gjëra të cilët ndihmojnë drejt për drejt jetën e brendshme të kësaj force politike, e cila nuk i fik asnjëherë një motorët, është një parti politike e cila vazhdimisht është në kontakt me qytetarët, praq më shumë që në mbledhjet e fundit, nuk është sekret, tashmë është bërë publike, që kemi pasur një fluks të madhë antarësimesh, duke arritur numrin gati në 30.000 antarësime të reja. Vetëm për periudhën? Dhe nga periudha e kongresit që u zhvilluan dhjetor, deri në periudhën 30.000. Gati 29.000, nuk jam rreth 30.000. Rreth 30.000 antarë të ri. Dhe çfarë është më interesantja është që pjesa e këtyre të antarësuarve të ri janë kryesisht të ri, janë të reja, dhe kjo e inkurajon shumë më shumë Partinë Socialiste, sepse e bën më disponibël, më aktive, jo vetëm thjesht duke marrë një kartë antarësie quhesh antar i Partisë Socialiste, normalisht kjo është një domosdoshmëri formale, por edhe duke pranuar njerëz me kapacitetet të tilla intelektuale, profesor, student, nxënës, vinë edhe me kontributet e tyre për të pregatitur pse jo programin e Partisë Socialiste i cili do riqfaqet në 2025-ën. Do ta merrni ju? Dhe për të dhënë përfundimisht përgjigje pyetjes tuaj, nuk ka arsye pse do kemi zgjedhje të reja, pasi majoranca i ka të gjitha numrat, është një majorancë e cila provohet pothuajse çdo javë në kuvend duke marrë numrin e nevojshëm mbi 71. Fakti kemi 74, në disa raste ka pasur votime dhe 78, kështu që nuk ka arsye që majoranca... Për të treguar forcën, për shembull, forcën që ju keni siç deklaroni gjithmonë. Nuk ka arsye që kjo majorancë të kërkoj zgjedhje të parakoshme. Zakonisht opozitat, edhe kur përfundon procesi zgjedhor, kërkojnë që të nesmen zgjedhjet parakoshme. Po kush themi në këtë rast? Këto dyja që u bashkuan apo e tjetra që është jashtë? Apo kjo konferenca që është bërë sot, tryeza që është bërë sot? Për ne janë parënsishme këto, ne vazhdojmë të kemi sërish të antarësime të reja dhe besoj deri në kongresin e 12 qeshorit, numri antarësimeve të reja besoj do shkojë në mënyrë progresive dhe shpresoj që të kapim shifrën e 50.000 antarëve të ri. Deri kur? Deri me 12 qeshor. Okej, këtë pritshmëri keni, po ju do ta merrnit kontributin e antarëve të rinj, ndonse do të ishin të rinj? Do ta absolutisht reflektonit pse jo në një program tuaj? Po patjetër, sepse jeta në organizatën bazë partisë nuk është qëllimi vetëm thjesht të formosh një organizatë, po atje diskutohet dhe rreth problematikave, gjërat të cilët janë realizuar dhe gjërat që mund të realizohen më mirë.
atje diskutohen dhe problematika, ka individ të cilët mund t'jenë në drejtim të një drejtoria, por në pushtetin vendor gjëra që nuk shkojnë. Kështu që produktiviteti i patjetër i gjithë antarësisë Partisë Socialiste do kthehet në një program i cili do të paraqitet shqiptarëve Shqipëria 2030 në zgjedhjet e 2025-s. Kjo fushata që ju po bëni për pranimet e reja në Partinë Socialiste dhe pritshmërit që keni, si që dronë në raport me trashëgimin tradicionale si parti e majtë? Shiko, është e vërtet që kjo është një parti e cila ka një memorie, ka është një parti e cila ka antarë të cilët janë prej vitesh në këtë parti, ndoshta një pjesë e tyre janë edhe në mosh, por ajo vendimi që është marrë edhe nga sekretariati i partisë, por edhe porosia që u la dhe në asamblenë e fundit, ishte që asnjë antar i kësaj partie nuk do quhet i përjashtuar, pavarësisht moshës, apo pavarësisht aktivizimit pamundur për të qenë pjesë aktive e këtyre organizatave, dhe vlerësimi i këtyre antarëve natyrisht dhe respekti dhe mirënjohja për gjithë kontributin që kanë kjo parti, pa tjetër që nuk do mungoj. Cilat janë raportet aktuale mes Partisë Socialiste si antarësi dhe qeverisjes 11 vjeçare? Shikor, ne nuk mund pretendojmë që gjithçka ka shkuar në kushte optimale dhe gjithçka është realizuar. Do më thënë, çdo qeverisje ka të medhat e saj në punë dhe në diskutimet që bëjmë ne që jemi më shumë në kontakt edhe me qytetarët, pa tjetër që përcjellim dhe shqetësime dhe neglizhenca të disa individve të cilët mund t'jenë në funksionet e drejtorit apo drejtusit bashkisë, të cilët nuk shkojnë dhe nuk stonojnë si duhet. Kështu që në këtë aspekt ne prandaj e bëjmë edhe këto takime, po prandaj zhvillojmë edhe takime tjera të cilët kanë karakter edhe për të ndrequr ato gabime të cilët janë. Këto gjëra diskutohen edhe në grupin parlamentar, por edhe në kryesinë e Partisë Socialiste, por edhe në organizatat asambletë e Partisë Socialiste. Pra, gjatë gjithë kohës këtu ka një diversitet, gjë e cila sjell një zhvillim në fund fare, dhe nuk është sepse ka një shkëputje midis qeverisë dhe Partisë Socialiste për sa i përket programit. Do më thënë, në këtë kontekst ka një diversitet, gjë e cila në fund fare bën shtyrjen më tej të arritjes së objektivit që kemi. Pra, nuk ka një luftë brenda llojit në Partinë Socialiste siç ndodhi në Partinë Demokratike. Ju gazetarët me zi prisni që të shikoni edhe një luftë e Partisë Socialiste. Nuk, jo, nuk është me zi prisin, po. E ka treguar politika, janë Partinë Demokratike ndodhi. Tek ne ka debate patjetër që zhvillohen në të gjitha institucionet e kësaj partie. Fola që nga organizatat e asambleja, të këshillat, të grupi parlamentar. Ka debatet të cilët shkojnë në interes të punës. Por ama, tek ne nuk ka një gjë të kundështari që të pala jonë nuk e se meren qesqi, nuk me se meren shkall, lopata, kazma për të dërmuar njëri tjetëri. Debatet janë konstruktive, ka një vëmendshmëri dhe nga qeveria kur ka kritika dhe vrejtet e tila, ma dje ka dhe reflektime, gjë të cilët shikohen për të pasur në konsiderat vazhdimisht. Dhe ne, jo në pak raste, kemi ministrat të cilët dalin drejt për drejt në teren. Për shembull, nesër, me qenë se diskutojmë rreth kësaj teme, kemi një takim me ministrin e bujqësisë, të cilët janë ftuar të gjithë fermerët, agronomët, të gjithë ato që merren me bujqësinë, për të diskutuar rreth politikave që ka kjo mazhorancë, për sa i përket bujqësisë. Po kështu veprohet edhe për mbrojtjen, kështu veprohet edhe për arsimin, kështu veprohet në përgjithë sektorët. Ju falenderoj që ishte në studio dhe ju uroj punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit. Kënaqësi gjithmonë t'ju kem këtu. Faleminderit. Do të bëjmë një shkëputje publicitare pas bisedës që realizuam me zotin Qefalia, deputet i Partisë Socialiste. Rikthehemi pas pak me avokat Spartak Ngjelën në studio.